Autoriteti konkurencës ka ligjëruar rritjen e çmimit të miellit dhe bukës në kurisë të qytetarëve. Denar Biba, kreu i këtij autoriteti, në interpelancë në Komisionin Ekonomisë, pranoi se tregu është monopol, por megjithatë institucioni që drejton nuk mori masa pasi sipas tij nuk u gjetën provat mjaftueshme. Disa prej anëtarëve, unë një ndër ta, nuk krijuan bindjen. Ne kuptonim që diçka nuk shkonte, nuk është se nuk e shikonim problematika. Problematikat janë aty, janë atë treg, por në munges të një prove konkrete. Gjoba është një instrument për ndëshkimin dhe edukimin e bizneseve të cilët shkelin ligjin, por nuk është qëllimi primar institucionit të konkurencës. Madje autoriteti i konkurencës Shkëmbëtej, duke justifikuar rritjen e çmimit të bukës me fitimin e ulët kompanive, antarja Lidia Matja, tha se bizneset nuk kanë abuzuar dhe se fajin e kanë tregjet ndërkombëtare. Çdo rast tjetër, kur tregu është në konkurencë të lirë, kur asnjë kompani nuk ka pozitë dominuese, është totalisht jashtë ndikimit regulator të autoritetit konkurencës dhe besoj kështu duhet tjetë, sepse të cënohet nëse ne do të ndërhynim, do të cënohet një nga parimet bazë dhe themelore të demokratisë që është ndërtimi i ekonomisë të tregut të lirë. Dorsa për rritjen e çmimit të hidrokarbureve në vend, Biba tha se autoriteti i konkurencës ka nisur një hetim për këtë çështje.